Në një komend të fillestar, kush ka më shumë ti eksperiencë me këshillët e Evropës, pa dyshim që është Sazani. Sazani në jep, pak a shumë... Po mendoj si penalist, të... se jo kështu në përgjithësi ndështa. Jo, jo, naturisht, sepse ju keni qenë drejtori asociacionit një periudhë gjatë kohore dhe nga momenti i antarësimit si vëzhgues, i kur asociacioni komunave, në vazhdimësi e keni qenë atje. Por tani ky është një vendim politik. Me një formë që flasim edhe tek vendimet politike, a mund të ketë një lloj përjashtimi? Po, unë thash edhe më herët, domethënë shpresa vdes e fundit, mirë po duke njohur proceset dhe duke njohur edhe burokracinë aty, pastaj edhe letrat e shkëmbyera mes shteteve si Gjermania, Franca, Italia, porositë që janë dërguar, pastaj ky koordinim apo mos koordinim ndërinstitucional në Republikën e Kosovës na kanë prunë në këtë situatë. Porositë ka qenë të qarta dhe nuk është e mundur që një javë ditë apo 10 ditë përpara të dihet mesazhi i aliatëve tonë kryesor, sidomos në Këshillin e Evropës. Neve kemi diskutuar edhe gjatë takimeve që kemi pas në Këshillin e Evropës, gjatë punimeve të Kongresit Pushtetit Lokal, po gjithashtu edhe kemi pas edhe takime në Bruksel tash rishtazi dhe domethënë është e çuditshme se reagimi i palës kosovare ndaj proceseve cilat avancojnë shtetësinë e Kosovës si dhe në pranimin e organizatave ndërkombëtare. Nëse nuk pranohet Kosova këtë herë në Këshillin e Evropës, sinqerisht është një humbje e madhe, e jashtëzakonshme, dhe po besojmë që ky proces ndoshta do të shtyhet, nuk do të shtyhet shumë gjatë, mirë po duke u bazuar në përvojat historike të Republikës Kosovës që nga çështja e liberalizimit, në tonë në 2015 është premtuar nuk i kemi përmbushur kushtet, tash nuk po hyjnë në të kthehen mbrapa se pse nuk janë përmbushur ato kushte, tash jetë edhe kjo e Këshillit të Evropës. Detyrat e shtëpisë sipas mendimit tim është dashtë të bëhen. Nuk mund të aludohet se detyrat e shtëpisë nuk i ka kryer dikush tjetër, edhe ne për shkak që dikush tjetër nuk i ka kryer detyrat e shtëpisë, edhe ne nuk duhet i kryjm. Gjithë kemi qenë nxënës në shkollë fillore dhe të mesme, dhe kur mësuesi apo profesori ka ardhur i ka kontrolluar detyrat e shtëpisë, secili ka mbajtur përgjegjësinë për vete. Do thonë nëse ti si nxënës i ke kryer detyrat e shtëpisë, nuk i qenën mësusi apo profesori nuk të ka thonë asë një fjallë të kese, mirë po ajtë që nuk i ka kryer detyrat e shtëpisë, ati ju ka drejtuar me fjallë të tjera. Dhe më thonën, tash po këthemi dhe po eshojmë që prej vitit 2013, kër i kemi pas marveshje në parë, e derë më tani gjdo marveshje e cila ka pasuar, rreth krijimit të një mekanizmi i quajtur asociacion, edhe pse në pothuajse në asnjë draft ky mekanizëm nuk mund të quhet asociacion sepse do të ketë kompetenca ekzekutive, është secili i cili vije është më i rënd apo më i keq se paraprako. Tash nëse e bëjmë sot e pash letrën e zëvendës kryeministrës dhe ministrës së punëve të jashtme që i referohet që neve do ta marrim si pikë nisje apo baseline, kanë me marrën draftin e Fridrik Ebert Shtiftungut. Ai drafto nuk është i mirë hiç për Republikën e Kosovës. Se është i mirë? Mirë, po nëse e krahason. Nëse e krahason me Lajçakun. Me Lajçakun, është lule dritë. Ai i fesit lule dritë se i Lajçakut. Po, domethënë po shihet se çdo herë na jemi duke psuar. Nëse e kishë marr parasysh marrveshën e 2013-s, e cila ka qenë me 6 pika, e cila ka thonë që struktura asociacionit këtij mekanizmi duhet ndërtohet duke u bazuar në strukturën e asociacionit, pastaj tjerat, vjet e Fridrik Ebert Shtiftungu i cili jep pak më shumë kompetenca. Pastaj vije ky i Lajçakut, ku Lajçaku e fut edhe rezolutën e Olmiku 1244 aty, që nëse e krahason me marrveshjen e 2013, s'ka të bëj fare. E fut gjykatën e arbitrajit, as në vitin 2013, as me Fridrik Ebert Shtiftungën nuk është i paravon. Për herë të parë në draftin e Lajçakut përmenden kufit administrativ. Në thonë, ka edhe shumë pika tjera, ka kompetenca shtesë, e cila i te kalon kompetenca cilat ju ka ndonë me draftet paraprake. Në thonë, e ki edhe fushën tash, e ki edhe të kulturës, edhe këthimit të edhe reintegrimit. Pasta e ki qashtjen e strukturës organizative të këti mekanizme. Në thonë, për këtë arsye, mes të ndërkontar, po tu e se në gjdo takim që kemi pas edhe neve si asociacion, po edhe në grupe të ndryshme, ku kanë qenë edhe ministra, në ato takime, rekomandimi kryesor ka qenë, fillone, hartone një draft statut.
kemi pas grupe punuse qeveritare. Po se kam bërë këto? Po nuk e kam bërë këto, dhe tash, po? Vije para një pike, ku ajtë thëtë, sëtë, kemi dërgu në gjykatën kushtetuse draftin e Llajçakut. Nuk të dërgoj e draftin e Fesit, apo marveshet e 2013 apo 2015. Do më thonën, gjdo shtyri e këti procesi, saj përket themelimit këti mekanizmi, Kosovës po i shkakton dëme. Dhe ta është paramendojnë, asociacioni, ky mekanizm është kuzu me këshill të Evropës. Paramendojnë. Do thonën që nuk duhet, si mas me dimit e... Gabim zingjiror. Po, gabim zingjiror. Gabim zingjiror. Okay, pasaj, vetëm edhe një argument. Në vitin 2013, kuvendi e ka ratifiku marveshën ndërkombëtare, me mbi 80 vota në Parlamentin e Republikës Kosovës, i cili është shëndruar në legjë, a e legjë është do është të zbatohet, pse nuk është zbatuar, dhe çfarë pasoja ka pasur Republika Kosovës prej më zbatimit, ati legjë, neve jemi dëshmitarë të kohës, apo? Në thonën, gabim pas gabimi, tendens pas tendense, dhe në bas të përvojës që po shijet, neve jemi duke pësuar shumë më shumë. Ok, hajtë tapim debatin, qojmë gashi, qëfar thot gash, kur dalim të tema...